Më mirë herët se sa vonë, Greqia shpall 3 javë izolim total pas shpërthimit të infeksioneve COVID. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis njoftoi në një bllokim për një bllokim 3 javor në gjithë vendin, në një përpjekje për të ndalur një kërcënim agresiv të infeksioneve pas rritjes edhe të pacientëve të intubuar si dhe shtrimit në spitale. Kyçja do të jetë e dyta që nga fillimi i pandemisë dhe do të fillojë të zbatohet të shtunën në mëngjes. Të gjitha dyqanet me pakicë do të mbyllen dhe udhëtimet ndërqytetase do të ndalohen, ndërsa autoritetet do të rifutin një sistem që i detyron qytetarët të dërgojnë mesazhe me tekst në një numër qeveritar për të marrë leje që të dalin nga shtëpia, kur u duhet për të punuar, për të blerë, për të vizituar një mjek ose për të bërë stërvitje. Shkollat e mesme do të mbyllen dhe mësimi do të zhvillojnë në distancë, ndërsa kopshtet dhe shkollat fillore do të qëndrojnë të hapura. Edhe njëherë vendosa të marr masa më shpejt se sa të jetë vonë, tha Mitsotakis në një fjalim televiziv drejtuar kombit, duke shtuar se ai ishte duke marr parasysh këshilla nga komiteti i ekspertëve që këshilluan qeverinë. Mitsotakis thotë se rritja e rasteve të reja në 5 ditët e fundit e detyroi atë të marr masa tani në vend që të priste për të parë se si do të funksionojnë kufizimet e njoftuara kohët e fundit. Nëse qeveria priste dhe masat aktuale nuk funksiononin, presioni mbi spitale do të ishte i madh, shpjegoi ai. Ai gjithashtu tha se qeveria do të mbështesë financiarisht qytetarët, të cilët do të preken nga bllokimi i ri, duke vënë dukje se detajet e planit do të paraqiten nga ministri i financave Christos Stajukouras pas ditën e sotme. Në të njëjtën konferencë, profesori i sëmundjeve infektive Sotiris Tsiodras paraqiti të dhëna nga javët e fundit që tregojnë rritjen masive të numrit të infeksioneve. Virusi është këtu dhe lufta kundër tij vazhdon, tha ai.